përshëndetje, përshëndetje Nini. Sot që në ke veshur me çimeç. Jemi kombinuar sot. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Po nis më një herë me të ftuarën ton doktoreshën pediatre Sindi Bushati. Mirë se erdhe. Është e ftuara e Klajt Goricës, i cili na ndihmon dhe na përgatit gjithmonë ato që kanë të bëjnë pikërisht me pjesën e shëndetit, teknologjisë, por jo vetëm. Kam të ftuar gjithashtu Santana Çomorën si pjesë të ekipit tim. Do të flasim sot për ngjarje shumë interesante që vijnë nga bota e modës, por ajo që na shqetëson të gjithëve është padyshim Stina. Sepse Stina, ne harrojmë ndonjëherë që sjell me vete edhe shumë viroza përveç se të famshmi koronavirus apo Covidit, që është kthyer në ngjarjen më të rëndësishme të botës. Por harrojmë që fëmijët ndoshta dhe mosha pediatrike në përgjithësi janë një nga stresat më të prekura në momentin që sapo fillon Stina e vjeshtës apo sapo ndryshojnë pak temperaturën dhe virozat e Stinës menjëherë kthehen në një problem për shkollat, për mamat, për të gjithë fëmijët, të cilët me sa duket janë të lënë pas pak dore këto ditë, duke qenë se jemi të prekuruar me koronavirusin. Apo jo? Pikërisht për këtë do flasim sot edhe me doktoresh Sindin. Dhe e fillojmë në fillimin një insert dhe më pas vazhdojmë me pyetjet. Për të kuptuar diçka më tepër. Patjetër. E pra, si që dhe e pam, është shumë e thjeshtë ngatërrojmë virozat e Stinës që ngatërrojnë shpesh me atë që po qarkullon në përgjithësi. Por, megjithatë, virozat mund të kthehen shumë të dëmshme nëse ato nuk kapen në kohë dhe nëse nuk trajtohen si duhet, apo jo, doktoresh? Po, pa tjetër, fillimisht, juroj për emisionin, ju falenderoj për ftesën. Jeni mjekja parë për këtë sezon. Oh, uroj, juroj shumë suksese. Atëherë, periudha që ne po kalojmë është një periudhë intensive, jo vetëm për pjesën dhe për rritjen e rasteve të Covidit si në fëmijë dhe të rritur, por edhe për virozat e Stinës, të cilat domosdoshmërisht janë pashmangshme në këtë muaj që në shtator. Me ndryshimin e temperaturave, me fillimin e shkollave dhe ndjekjen e ambienteve publike, jemi më të prirur për të marrë këto lloje infeksionesh virale. Virozat fillimisht në paraqiten me temperaturë, me lodhje trupore, me rinit, pra me hund, me koll, të cilat në këto ditë që ne po flasim, na ngatrojnë shpesh dhe me Covidin. Dhe detyra jonë si mjek në këto ditë është shumë e vështirë për të bërë një diferencim apo një diagnozë diferenciale mes virozave dhe Covidit aq më shumë tek fëmijët, që simptomat i kanë shumë më të lehta se sa tek të rriturit. Pra, është e vështirë për mjekët dhe jo më vetë për prindrit që ndonjëherë mendojnë se unë e njoh fëmijën tim, e kuptoj dhe fillojnë me idetë vetë. Është vërtet, sepse fëmijët mund ta kalojnë Covidin edhe me një temperaturë një ditë 37.5 dhe me një rrufë dhe kalohet pa u ndjerë. Ndërkohë është burim infeksioni si për familjen ashtu dhe për komunitetin që ai ndjek, që mund të jetë një çerdhe, një kopësht apo shkollë e tjerë. Kështu që e mira është të drejtohen pranë mjekut të familjes apo mjekut të tyre pediatër që ndjekin fëmijën edhe të realizojnë tamponin. Tamponi realizohet edhe për moshat pediatrike, i cili ne na bën të jemi më të qartë për gjendjen e fëmijës. Tamponi është i mirë të realizohet brenda 2-3 ditëve të para të simptomave, ai rapid testi që është dhe më i shpejtë në përgjigje. Në të kundërt, pastaj kemi testin tampon PCR, i cili realizohet në një periudhë 5 ditore apo më shumë të simptomatikës. Kam parasysh marrjes, domos për PCR. E vështirë është. Ajo procesi marrjes është një lloj, thjesht përgjigjja del më shpejt, por është më mirë për të ruajtur më shumë fëmijën dhe familjen dhe komunitetin, sepse fëmijët në valën që kaluam ishin një burim infeksioni, sepse ishin ato që përçuan infeksionin. Gjatë verës kemi dëgjuar shpesh flitet për një lloj vale viroze që kishte edhe simptoma, disa ngatronin me Delta, thoshim ose është Delta, barket diella shpesh herë fëmijët. Kam dëgjuar mjaft koleg të mi dhe çfarë ishte kjo? Nga sa erdhi? Atëherë vera njihet si një periudhë e gastroenteriteve. Pra, virozave cilat janë shoqëruara me temperaturë, me diare dhe të vjella. Dhe nga sa kemi parë ne përsëri kemi realizuar diagnozën diferenciale si që folëm me Covidin, nuk ka patur raste Covidi, Delta, mund të ketë qenë shumë të rralla, shumë të këfëmijët, por janë të virozat e Stinës, apo enterite që i quajmë ne, cilat shkaktohen nga viruse, noroviruse që janë shumë gjitse, që transmitohen me shumë lehtësi tek të rriturit dhe tek këfëmijët. Dhe problematika e këtyre është dehidrimi.
Dhe në muaj korrik, jo, dehidrimi nga të vjella dhe diareja, sepse fëmijët nuk konsumojnë lëngje dhe nuk kemi humbje të elektroliteve. Kështu që ka pasur shumë raste në urgjencë me këto virus, por janë normale, janë të stinës dhe por ne kemi asgjë për të shqetësuar vetëm para besoj se kanë na lidhin çdo gjë me Covidin. Vitin që kaloi, duke qenë se ishte Covidi prezant, kam përshtypjen njerëz që kishin harruar që prit se ka dhe nga vapa, nga dehidrimi. Ka dhe gjëra të tjera që duhet ndjekur me vëmendje dhe i do të ndër. Megjithatë, nuk ka vend për panik. Por nuk ka qenë vetmi apo jo? Jo, ka qenë edhe varicela. Dhe varicela në përçerdhe në kërkop, në përkopshte këtë. Që vazhdon. Vetëm dje kam pas 5 raste në vizita që ishin me varicela. Vazhdon në sa është kjo periudha e inkubimit, sepse periudha e inkubimit kam gjuar dhe raste me deri në 3 javë mbrapa shfaqur ke motra apo ke vllai. Deri në 2 javë e ka fazën. Po, deri në 2 javë. Po për 3 javë mund të ketë qenë burimi dikush tjetër ose në momentin që janë shfaqur ato puçrat si me majë në formë vezikulare, në momentin që ato plasen, ato janë gjitësa i lëngu të ka mban në vetvete infeksionin. Dhe ai mund të jetë infektuar në një moment të dytë, jo para 2 javësh bashkë me motrën ose vllain, po gjatë javës së parë. Se është ky miti që fëmia është infektues vetëm gjatë periudhës që ende nuk kanë dalë puçrat. Pra edhe kur dalin puçrat, ende duhet të ruajtur. Përsëri duhet të ruajtur derisa ne të formohen krustat. Ajo është diçka që duhet kaluar gjithsesi. Patjetër. Sepse mua më kujtohet që në Amerikë bëhej një chicken pot party, domethënë që vetë amerikanët kur merrnin vesh njëri prej fëmijëve, bënë një party që t'i ngjisnin fëmijën në moshë sa më të vogël në mënyrë që të kishin sa më pak, kështu që të themi që nuk është diçka që është shqetësuese. Që sikur të rriqen nga kjo, domethënë të merrohen kur i thonë që shikoj se ka rënë në çerdhe apo në kopësht ka rënë në varicelën. Ose sepse në fakt ajo po të zuri një herë nuk të zë më. Pra e kalon vetëm një herë fëmia dhe duhet ta kaloj, pra logjika ne mamat e dim këtë gjë. Unë madje jam gati e merakosur se ai imi nuk e ka kaluar akoma dhe pse ka vajtur 8 vjeç, që do të thotë që nuk është mirë sepse në rastin kur kalohet sa më i ri, sa më i vogël fëmia, aq edhe më mirë është. Por megjithatë, me sa duket ka në Tiranë, ka një moment tillë që fëmijët po kalojnë në masë. A biç më është edhe fakti që në Shqipëri vaksina e varicelës ekziston apo jo? Është, por është me zgjedhje, kam thënë nuk është. Është me zgjedhje. Dhe nësa duket nuk para zgjedhje. Jo, përgjithsisht e kanë kaluar lehtë fëmijët, nuk kanë pasur problematika. Janë të rralla bronkopneumonit apo infeksionet e tjera, të cilat mbivendosen ndaj varicelës. Po me vaksinat e tjera, prindrit si reagojnë? Atëherë, ka një lloj stepje kryesisht për vaksinën e një vjeçari, po, me atë kanë problemin më të madh, por ne gjithmonë i sugjerojmë të vaksinohen patjetër. Është ajo e fruthit. Po, por nuk ka në studimet, sado që ne lexojmë, nuk ka diçka që e lidh drejt për drejt me autizmin. Po për vaksinat e tjera, duke qenë se kemi periudhën që për vaksinën njerëzit po ka shumë njerëz sikur po refuzojnë vaksinën e Covidit, kjo ndikon dhe për fëmijët kur i thoni shikoj se është dhe vaksina varicelës apo etj. Jo, nuk e lidhin me vaksinave të fëmijëve. Jo, vetëm kanë atë pikpamjen e tyre ndaj vaksinës së Covidit. Desha të thisë edhe për alergjit. Tani jemi shtator, tetor, vin alergjit, shtohen shumë ke fëmijët. Si paraqitet situata, kanë filluar tani më apo kanë filluar që në fund të gushtit që pati një ndryshim temperaturash java e fundit mos gaboj po, aty filluan rinitet alergjike, konjunktivitet, pra janë të skuqet e syve dhe lotimet, kolla, laringitet, kolla e thatë ngacmuese. Zakonisht janë fëmijë që njihen për astmën bronkiale ose që janë të njohur për prirje ndaj alergjisë. Gjithsesi me këto fëmijë duhet të jemi të kujdesshëm. Testet alergjisë në mosha shumë të vogla nuk janë të sakta. Të bësh pak zgjat deri në moshën 5 vjeç, pjesa e alergjive të laringut. Kryesisht, po kryesisht fëmijët në moshën 2-3 deri në 5 vjeç kanë të moshën e pikut, të cilët shfaqen dhe evidentohen më shumë. Pastaj qetësohen, ato simptomat bëhen më të lehta, nuk është se bëjnë ato bronkitet e bronkopneumonit. Pra nuk është të thënë që alergjia do vazhdoj ke një fëmijë që mund të shfaqet? Mund të vazhdoj, unë gjithmoni pyes kur vinë dhe dyshoj që kanë alergji, pyes për prindrit ose për familjarët që kanë tendencë alergji dhe kryesisht gjithmonë është nëna ose babai ose familjarët cilët e kanë. Kështu që është diçka që duhet mësosh të jetosh, por gjithmonë duhet të jenë kujdesshëm që të mos agravohet situata, të kaloj në azën bronkiale dhe të menaxhohet me mjekët specialistë. Domethënë, Selb, çfarë duhet të bëjnë prindrit nëse dinë që kanë një fëmijë alergjik në momentin e kësaj përballjes me virozat, me këtë stin tani? E kuptoj.
polenet, kryesisht, janë ato që nina japin alergjin, pluhrat e shpis, duhet t'jenë sa më kujdes shumë të pastrojnë shpinë, më kujdes, mos lënë shumë, se në Tiran, sa më madhe është ndotja, aq më të prirur janë fëmijët për të bërë alergjin fëmijët dhe të rriturit, pra duhet t'jenë kujdes shumë me... Ka një shtim të alergjikë për nësa? Në studimet, me miqët e mi alergologë që flasë që bëjnë studime, janë rritur rastet, aq më shumë në Tiranë, që është ndotja më e madhe se sa në qytetet të tjera, dhe popullësia pa tjetër më e madhe. Intensia. Që e lidhin me ndotjen e mjedisit, azbë, dhe alergjitë. Doktoresh, të flasë pak dhe për një fenomen që të pak të në besoj gjithë e keni hasë, në mendje ku fëmija smuret, ka prindër që kanë një veprirje për të kaluar shpejt tek antibiotiku. Duke arruar, e promotëm dhe njësert që... E të mjekimi në përgjithsi, pra e shohin si eternizia imediata. I qofse dhe për temperaturën, me njëherë pa mbritur një 38, apo ma mbritur një vërtet, i temperaturë që duhet luftuar janë të prirur të japin paracetamol, ibuprofen... Njërës që flasin, që mundohen sensibilizohen për këtë pjesë, kanë i dhe sensibilizimi, apo prapë vazhdojnë kërkesa imediate për antibiotikë? Ka prinder të cilët të refuzojnë dhe në rastet e nevojshme antibiotiku. Ka të tjerë që në ditën e partë një temperaturë 37.5, 38, qoftë dhe 39, se viroza do bëja të ciklin e vetit, dhe mund. 1, 2, 3, 4 ditë, dhe të kaloj. Por ka dhe pritër që thojnë duhet shkojnë të punë dhe duhet bëhet mirë shpej fëmija. Gjithmon duhet punuar me këto prinder. Po, është pjesa e mjekut pediatër pastaj që ngel. Sigurisht është përveç faktit që ne mirë kuptojmë se jemi vetë prinder dhe na duhet të shkojmë çdo ditë në punë, dhe kuptohet që sistemi i ri nuk të lejon ty të marrësh raport kur do, apo si do, apo mundësit janë. Është dhe kjo, do me thënë, frika e prinderve për të mos humbur vendin e punës, që si do që tjetë është problemi i sistemit në cilin jetojmë. Por, nëse do t'jepnim këshilla për këta prinder, dhe nëse mundësia është, dhe nëse fëmija paraqet temperatur, paraqet një gjëndje viroze, po themi një gjëndje virale, cilat janë hapat e parë që ata duhen marë pa panik, në mënyrë që më pas shkohet në rastet më të agravuara tek antibiotikët, apo tek... Por gjithmonë me këshillën e mjekut. Atëherë, e rëndësishme është monitorimi i temperaturës, temperatura në vetvete dhe simptomatika, dhe simptoma që janë klinike që na paraqet fëmija, janë kryesore në diferencimit paktën në dukje të virozës apo të një infekcioni bakterial. Konkretisht, ju këtë quani temperaturë? 37.5, 38.5? Temperatura në gjendje virale mund shkojë deri në 39, nuk ka 39.5, ashtu për shumë në moshat e voglat, cilat nuk kanë krijuar akoma ato mekanizmat e menaxhimit të temperaturës, i rritet dhe ule shpejt temperatura. Prindrit duhet të monitorojnë ciklin se si varion temperatura, gjdo sa orë është temperatura, në dirë në qa vlera shkon. Qovë se pas 28 orëve të para, temperatura është në rënje, bën një cikl më të rallë, pra jo gjdo 4 orë, gjdo 6 orë, gjdo 8 orë, temperatura nuk shkon më 39, po e kemi 38, 37 e gjysëm, pra shikon një përmjërsim në ecurin e temperaturës, kjo do të thotë që gjëndja po kalon, është një virozë e cila do bëjt ciklin e vetë. Në të kundërt, pastaj, në që se temperatura është agresive. Pra, kemi ka kaluar 2 ditë, temperatura vazhdon. Minimalisht, 72 orë, mund të zgjasë temperatura duke qënë në rënjë. Pra, dhe në 3 ditë, prindrit 3 deri diku të qetë, ta monitorojnë fëmijën për deri sa shkonë. Pas 28 orësh të parë, mund të vinë. Gjithmonë, që se gjëndja përgjithshme e fëmijës është e mirë dhe nuk kemi problemet të tjera. Në situatën aktuale, ka nevojt njoftojnë fillim me telefon që fëmijën ka temperatura, po mund dhe gjithë kanë kontakt direkt në mjekun e tyre të familjes dhe mjekun pediatër të fëmijës. Në të kundër të pastaj të infekcionet bakteriale, temperatura shumë më agresive, gjëndja shumë më rënd, shikohet edhe prindrit din të njojnë fëmijën e tyre, unë gjithmoni them që ju jeni njohësit më të mirë të fëmijës në gjëndjen që ato shfaqin, e shikohen kër është i lodhur, që nuk u shehet, është i grindur, po analiza gjakut, apo analiza kushet? Po, nëse kjo temperaturë zgjat më shumë se 2-3 ditë, pra dhe ne dyshojmë për një infekcion bakterial, bëhet një analizë gjaku, e cilat pas në rëfen, e cilat pastaj neve në rëfen nëse kemi të bëjmë një infekcion bakterial apo me një gjëndje virale, dhe aty e ndajmë për durimin antibiotikut ose jo, kështu veprojmë në praktikën time të punës. E përse kjo është për pos rasteve të rallë të një tonsiliti, purulent, streptokoksike që janë, tjere, pastaj, cilat ne mund t'ja japim, pa.
Po në rast me një pyetje kisha. Nga përvoja. Shumë e rëndësishme t'i bëjmë gjitha pyetjet sot sepse po na ndjekin prindrit. Po që shumë e zhdhënë kura me antibiotik. Zakonisht janë 5 deri në 7 ditore, po ka parë që fëmia ka përmirësim, që pas ditës së tretë dhe ndërpresin antibiotik. Ndodhur ndonjë. Po. Çfarë ndodh, domethënë, a duhet vazhduar deri në fund? Patjetër. Duhet vazhduar se dhe mbesues edhe shoqëruar dhe me vitamina dhe me pjesë të tjera të. Atëherë ka prindër që e marrin antibiotikun, shikojnë që për 2 ditë bën efekt, edhe vijnë dhe më thonë që e lash ditën e dytë, ajo është mirë, ndërkohë pas 10 ditësh ai vjen me të njëjtën gjendje. Infeksionet kur janë aty dhe kur janë. Dhe kjo rrezikon të sjellë edhe një antibiotik më të fortë më pas, të duhet i dytë. Po, reagoni parë, po, dhe agravim të gjendjes ndoshta. Infeksionet të caktuara kanë përdorim të antibiotikut në ditë të caktuara, dhe të llojit të antibiotikut dhe të kozgjatjes. Ka infeksione që trajtohen për 5 ditë, ka që trajtohen për 10 ditë, që duhet mbaruar kura ashtu siç e ka thënë mjeku, siç ta ka shënuar në recetë. Patjetër që mund shoqërohet me vitaminoterapi, që mund të jetë vitamin C ose një multivitamin dhe probiotik, që është shumë i rëndësishëm. Para dhe pas përdorimit të antibiotikut që edhe prindrit e anashkalojnë. Këto janë dy gjërat që unë duhen. Dhe në rastin që kanë nisur shkollat, kanë nisur kopshtet dhe sigurisht prindrit për shkaket e të hallit punës mbyllin një sy dhe sa riskioze është që këto viroza dhe le të themi këto infeksione të përhapen dhe tek fëmijët e tjerë, për dhënë një mesazh për gjithë prindrit që na dëgjojnë, ne kuptojmë që ata mund të jenë shumë zënë me punë, po sa i rrezikojnë fëmijët e tjerë në ditë të tilla vërtet të vështira, nëse i çojnë fëmijët në gjendje virale. Vjet kemi pasur raste të prindërve të infektuar me Covid që kanë çuar fëmijët në shkollë. Ligjërisht ne kemi të drejtë të denoncojmë në polici çdo familje që e bën këtë gjë, çdo person i cili refuzon të bëjë dhe rapid testin, që refuzon të karantinohet në momentin që unë e kam si të dyshuar për Covid. Dhe gjithë këto prindër duhet marrin parasysh përgjegjësinë ligjore dhe morale të veprimit që bëjnë. Por vetëm për Covidin dhe për virozat e tjera, patjetër, të njëjtën gjë, patjetër, të njëjtën gjë që bëjnë ato mund nesër mund t'i bie në familjen e tyre, është e tmerrshme të humbësh personat shumë të dashur për shkak të familjes, për shkak të një pakujdesie dhe një mos shkëlqarje që na duket dhe është përgjegjësia morale kryesisht e njerëzve. Ne duhet të lobojmë sa më shumë që të respektohen masat e higjienës, që të respektohen të gjitha mjetet e mbrojtëse që ka vendosur ministria. Protokollet, të gjitha format se si duhet jemi të kujdesshëm në shkolla, në kopshte, në vendet tona të punës, që sigurisht duket pak e vështirë sepse dhe njerëzit deri diku edhe janë lodhur, edhe ndoshta psikologjikisht, edhe nga ana shëndetësore, të gjithë kemi një moment të vështirë, por megjithatë mendoj që duhet ne jemi të jemi rreth parkushën dhe pastaj fëmijët apo jo. Patjetër. Të bëj dhe një pyetje që besoj ata që nga fëmijët e vegjël e kanë më për zemër. Vitamina D. Në vjet kemi pasur karantinë 3 muaj dhe vazhdimisht këshillohej që fëmijët dhe moshat e rrezikuara të rrinin në shtëpi. Ka pasur këtë vit mund të kemi probleme me vitaminën D, është dashur dhënia e shtesave. Po, e mira është që vitamina D të përdoret gjatë 2 viteve të para të jetës, pa ndërprerje. Sado që po ka. Po pse është kjo? Ne jemi vend me diell. Fëmijët nuk ekspozohen edhe ne vet po të bëjmë ato analizat e vitaminës D, do kemi shumë mungesa. Sa nuk magazinohet, kjo është sigurisht. Po, sado që ne nuk është se fëmijët nuk është se i nxjerrin ose kryesisht janë në çerë dhe të mbyllur, po kryesisht Shqipëria ka mungesë të vitaminës D. Kjo është habitshme, po ta ndajmë. Jemi vend me aq diell dhe prap. Por kam kryesisht në fëmijë ka mungesë vitaminës D, të them të drejtën. Përpos rasteve të ralla kryesisht dalin me mungesë. Shumë mirë ke thënë këtë për vitaminën D, dhe mua bën habi, prandaj u pyeta se tash. Është e vërtetë. Pra është e vërtetë kjo gjë dhe ne duhet ta kemi parasysh dhe prindrit duhet ta kemi parasysh nëse kanë fëmijë neonat, të paktën për 2 vitet e para të jetës së tyre të jenë të kujdesshëm që të mund të marrin vitaminë D në mënyrë konstante. Ndonjë diçka që duhet ta kemi parasysh për ta përmbyllur në një këshilla për mbyllur, rëndësishme është në këtë kohë të jemi sa më vigjilent për të gjitha simptomat që ne kemi, të drejtohemi pranë mjekut pediatër dhe mjekut familjes,
për të shmangur përkesimin fillimisht të gjendjes tonë dhe për të shmangur për hapjen e infeksionit të COVID-it. Kjo është kryefjala e ditëve dhe viteve të fundit, kështu që ky le të themi është edhe këshilla, të cilën ne e dimë mirë, e kemi mësuar mirë. Doktoresh Cindy, faleminderit që ishe këtu me ne. Ishte kënaqësi që e hapëm rubrikën tonë të shëndetit në ditë pas dite me doktoresh Cindy Bushatin. Klejti faleminderit që na solle gjithë këto informacione për prindrit, të cilët në këtë ditë vuajnë pak me fëmijët dhe sigurisht nuk e kanë të lehtë sepse nisin shkollat çerdhe dhe virozat menjëherë përhapen dhe familjet kanë luftën e tyre të përhershme, por nuk duhet dorëzohen sepse këto janë gjëra tani më familjare për gjithë ata që kanë rritur fëmijë. Ne do të ndërpresim pak emisionin ditë pas dite me një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish me të tjera rubrika dhe të tjerë të ftuar. Mos u largoni.